Jemi në video të re, kemi fillu këtë lojën FIFA Super Soccer, e lutëm edhe video ka luar, po do ta luajm prapë se ishte lojë shumë e bukur, sa po pa ndihmë. Çuna, kisha harrut ndezja rekordin, jemi 3-1. Akoma s'kisha, shive që s'po lëvizin sekondat. E ka po portier. E ndriti portieri jon, ka hangër 4 gola kohë të dejnë tash. Portieri komplet i korruptu, ne jemi me Al Naserin, që do ja marrë dorën kësaj loje. Hajde. Portier, dil. Bravo qoft. E kape, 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 nise. Ec portier. Portier, ua që jam fiksu me portierin, ec. Ec ti. Ha gjuje. Më në fund më marrë vlla, më në fund. Dham asist. Po vërë, po i thonë kërkë live. Goalkeeper live. Që që s'jam unë, për zotin, se në të po. A më boj! E bon më çuna. Uj, gol për zotin. Gol. Okej. Çuna, ka dalë gol, goalkeeperi aty në i famshëm duket. E, ka ndërë ky portier, do vënoj lojën se. Gol. Ma se në bon për zotin. Hini. Ora, unë duket se e preka tek, për pas ka pas ky portieri i leshit. Do pres këtu, unë, le të bëhen gola, le të bëhen në pas ti. Po ik më vlla, kam të rëzi. Qa prek këtu, më vlla. Ik mor, bu. Sa marrim pak dorën lojës, ne. Bëjmë gola, vjen, vjen ky. Oh. 374 gola, o çuna, jenë se ziti o vlla, sa gola ke bo? Edhe ti, a Inter zi që s'paso topin? E huma, a çuna, e huma? Ta vraft zoti, e më portier, mo! Kap, bravo, pas. Pas më vlla, pas, pas, se bo nami. Këto e kanë portojnë me pasu më vlla, një biton, biton thashën, buton më burr me pasu. Hajde pra, pas. Ik më vlla, kam të rreziku sa më vend një top. GK. Frik. Me të vërtet, ja, ma fshive dhe. Inshallah se më bën naj ban kot tash për ti Roblox. Çuna, sa të marrë kjo loja, s'kam që me bo për zotin, s'jam i mirë do më thënë këtë loj. Unë e bëj tepër, ky nuk ndërhy. 7-3, ndoshta ju ka pëlqyer kjo video, ndoshta jo, por futi like, i subscribe, i komenta, atë ju bëj unë ose ju, ose një ime është djaluksi. Ja, do më thonë, se kap do të topin. Okej, okay, hëngrëm golin e 8, s'ka problem, se s'po më plasin shumë, se thjesht jam i gëzuar se po fitoj, kam fitu dy ekipet e mia të preferuara. Ka fitu Teuta, Manchester United sot, ka fitu Reali mram. Po, tash i ka dhe Milani me Lazio, që ka filluar me kohë, me 3 minuta ka kohë. Hajde, bravo, pas tash. Hajde, kape, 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 kape. E pas më pur. Ore, unë ju kam pasu, juve s'po pasoni. Mirë, mirë, pas tash. Mirë, bravo, job, dy, ti e ndritë. Po të boshim 4 gol që pra. U, bravo, për tjerë, paso. Paso me vëlla se s'të bona. O, e bona këtë. Logo dhe koti jo për tjerë. E pasova, e pasova unë. Jo më përse unë po pasoj, po s'po kam lojtar më. A, që më falni se i rast që raft, po. E ka po për tjerë. Mos e le të paktën ty ai, pas. Hec të shi. Maroj. Çuna, pra, kaq ishte edhe video për këtë mbrëmje kaq të bukur. Kalofshi sa më mirë, gjumë të ëmbël, edhe shifemi nesër të hënën, që i bie do më thënë, nata Kadrit, Ramazanit, nuk e di a do jem me Ramazan apo jo, por adha ju dhash të mira, po qëtë, do më thënë, me Ramazan nesër, Zoti ja pranoft, edhe shifemi në videon e radhës. Bye bye!